Unë jam gjithmonë i shpejt, nuk kam komente. Zaja Lazë kanë venosë, në bëna i kërkesë për me shty pakten për javë që njife me materialet e përgorisë, sepse s'ka masi zdisponera si material për saj përket dëshmitarëve apo akuzave të mija, që asë një për akuzave nuk e ekziston. Dhe në kalëzim në rrenë, kalëzim s'ka në bërë. Hetimi ka fillu në përmjet policisë, më thënë ka fillu përgoria krimëve të rrana. Kanosi s'kam kanosi kanë, që edhe i nënë vjenë poshtë, aja akuzë më thënë vjenë poshtë. Kalëzim të rrenë s'kam bërë, që që të tre akuzat se ekzistojnë. Ka problemin, se problemi ma i malë të ashtë vetë përgori përgjithshëm, që unë me datën 5 shtatore e kam informu, edhe ajë s'ka basi gja për këtë punë, po mos të bate këshu, më thanë i bite që përgori përgjithshëm do të lagotet. Pra nuk kërkesa juaj nga këshilli mandateve? Nuk e di, po diskutohet ala. Ndrueni një arrestime, zoti Doshi? Po të shi, ka dhe arrestime politike, tu qa spret. Po si ju ishin diskutime? Zoti Doshi, qëfar ju kërkesa? Jo, mos më kërkuna si gja, unë bana kërkesën, bana propozimit e mija, në bastë të regulore së kuvenit, dhe presim venimin që do të marrin. Zoti Froku, hyri në këshillin e mandateve? Po. Qëpar ndodhi me zotin Froku? Nuk e di, që isha për të.